Mysafiri radhës në studio të hapur është kritiku politik, analisti, publicisti, zoti Kim Mehmeti. Ai kupton ky popull zot sot tjerë 30% shimi shteti. Do me thënë, ai shtet më shumë varet nga ti se ai. Që kryetari PDSH-s është njeriu më informuar sa u përket shqiptarve, sepse ai është i jep informata Mjallkovit, edhe ai është cilën Mjallkovi e manipulon, sa herë që don, cilën don ja shpall smjeshtria e numëros është që i bëri të dy partitë tona, kryesit e partive tona, i bëri që t'i ketë në dorë. Sikur Shqipëria, ta merte rolin që duhet ta ketë, kur do të fliste ambasadori i Tiranës në Shkup, do dridhej edhe kryetari dhe kryeministri i Maqedonisë. Unë mendoj se nuk ka kurrë farë dyzimi në mes BDI-së e PDSH-s. Ato funksionojnë si dy duar shqiptare të cilët i kontrollon VMR-oja.